Një aksident i rëndë është regjistruar mbrëmjen e së mërkurës në aksin Lezhë-Milot. Dy mjete janë përfshirë në aksident dhe përpasoj kanë mbetur një vajzë plagosur në gjendje të rëndë, e cila më pas është dërguar për në spitalin e traumës. Ngjarja u regjistruar rreth orës 21:20 minuta në Fush-Milot, ku 39 vjeçari me inicialet HT ka humbur kontrollin e mjetit tip Ford. Përpasoj mjeti është përplasur me trafik ndarëse në rrugës, duke pësuar dëmë të mëdha materiale. Disa pjesë të shkëputura nga mjeti tip Ford kanë rënë mbi makinën që po drejtonte vajza, e cila ka humbur kontrollin dhe mjeti tip Audi që po drejtonte ajo është kthyer përmbys. Drejtuesja e identifikuar me inicialet KD është dërguar në spitalin e traumës në Tiranë për të marrë ndihmë mjekësore më të specializuar. Në video shihet se si njëra prej makinave është kthyer përmbys, ndërsa një tjetër ka pësuar dëmë të shumta materiale. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e plotë të rrethanave që quan në këtë aksident.